Përfitimi i parë i Kosovës pas antarësimit në organizatën e kombeve të bashkuara për edukim, shkencë dhe kulturë UNESCO, do të jetë zëri i saj brenda kësaj organizate, tha për kallëzo.com, drejtori Institutit Arkeologjik të Kosovës, Enver Regja. Se kur nuk jem brenda institucionit, cili do të qoftë ai, atëherë ti vetëm mundesh me apliku si i jashtëm, po kur jem brenda, ki edhe të drejtën e votimit, edhe ki të drejtën e mbrojtjes të kërkesave që vinë lidhur me rastin. Ai thot se Kosova obligohet që të marë përsi për vlerësimin e monumenteve që do të bëjnë kërkes për me qenë pjesë e UNESCO-s. Si pas ti, kuadrët profesionale në Kosovë nuk janë problem, sepse ka kuadrë që kanë studiuar jashtë dhe janë shumë të përgatitur. Megjithatë, Regja thot se Kosova në mënyrë indirekte është pjesë e UNESCO-s. Vitin 2014 kemi aplikuar më herët në përmes Ministrisë së Kulturës, kuptohet ne jemi institucion kuadrin e Ministrisë së Kulturës. Kemi arrit me kërkesën ton përmes Ministrisë së Kulturës ta marrim projektin prej UNESCO-s për kështjellën apo kalanin e Novobërdës. Dhe vitin e kaluar kemi punuar në paramasat dhe hartimin e projektit. Këtë vit jemi duke e zbatuar. Projekti i UNESCO-s dedikuar kështjellës së Novobërdës kap një shumë prej 1.100.000 €. Regja tha se institucioni që ai drejton do të aplikoj me disa prej lokaliteteve arkeologjike, si Ulpiana, Kalaja Novobërdës, ajo e Harilaqit e të tjera. Si pas ti, në UNESCO mund të hyjë edhe qyteti Prizrenit. Arkeologu Kemaj Luci tha për kallëzo.com se me vlerat kulturore dhe artistike, shumë objekte në Kosovë e meritojnë të jenë në mbrojtje të UNESCO-s. Obligimet nuk shtohen shumë, si pas me e, se deri me tani, edhe se s'kena qenë antar të UNESCO-s, ju kena përmbajt kritereve cilat i ka shpall kjo organizat, edhe muj me përgjësi plot me thonë se ma profesionalisht i kena kry do detyra cilat s'na kanë dhonë nga ona UNESCO-s, por profesionalizmi i on na ka detyru mi kry këto obligime edhe pa qenë antar. Si pas ti, propaganda serbe se monumentet në Kosovë nuk janë mbrojtur nuk qëndron. Dhe ai kujton se edhe në të kaluarën kosovarët kanë punuar në monumentet serbe. Se viteve 70-ta dhe fillimit e 80-ta, profesionalistët kosovarë, shqiptarë, kanë punuar në revitalizimin e Patriarkalis 5, në revitalizimin e manastirit Shën Premtes në Prizren edhe shumë objekteve tjera. Si pas ti, edhe pas luftës e fundit, qeveria e Kosovës është kujdesur për këto monumente. Kërkesa e Kosovës për t'ju bashkangjitur UNESCO-s është vënë agendën e takimit të ardhshëm të bordit ekzekutiv, pavarësisht kundërshtimit nga Serbia dhe aleatët e saj ndërkombëtar. Bordi ekzekutiv i UNESCO-s vendosi që zgjedhjet e ardhshme për antarësimin e mundshëm të Prishtinës të mbahen me datën 22 tetor, ku 2/3 e 195 antarëve duhet të votojnë në favor në mënyrë që Kosova të lejohet të bashkohet UNESCO-s.